Tani do të shpjegojmë për trouver l'objet. Në frëngjisht trouver l'objet gjeni objektin. Prap këtu kemi një folje, folja grupit të parë trouver. Në vetën e dytë shumës trouver l'objet, l'objet pra objekti. Nga njëherë trouver mund të përdoret edhe si kur ne që themi si të duket, comment vous le trouvez, pra si ju duket, comment vous le trouvez, ou bien comment vous la trouvez, në qoftë se është e gjinisë femërore. Pra do të vazhdojmë ta lexojmë këtë mësim dhe do t'i mësojmë fjalët e panjohura. Kemi son chapeau et son blouson, c'est ça? Oui, son chapeau et son blouson. Pra mos i harroni les adjectifs possessifs kur kemi të bëjmë pra me mbiemrat ndeftor, pra përkish me mbiemrat pronor, kemi thënë që në gjuhën shqipe janë për emra, ndërsa në frëngjisht janë mbiemra. Kemi son chapeau et son blouson, c'est ça. Pra chapeau, duhet ta shënoni, kapelja, blouson, bluza. Oui, son chapeau et son blouson. Ils sont dans la chambre de Mélanie. Ils sont, pra, kemi të bëjmë me cilën folje, pra duhet qëllëni. Ils sont, pra para përkisht ky ili si përemër e përfshin chapeau dhe blouson. Të dyjat janë të gjinisë mashkullore, andaj përdorin ata janë. Në shqip kishim thonë ato janë, pra apo ata janë. Ata janë në dhomën, pra duhet përkthehet sikur ato janë në dhomën e Mélanis. Ils sont dans la chambre de Mélanie. Sous l'étagère à côté de la fenêtre. Pra paraprakisht do t'i spjegojmë para se ta lexojmë komplet mësimin, do t'i spjegojmë çfarë nënkupton pra sous dhe sur. Pra shini, à gauche, à droite, pra mojtas, djathtas, regardez le dessin ci-dessus et écoutez le dialogue. Pra shikoni vizatimin e më sipërm dhe dëgjoni dialogun, pra që do ta lexojmë më vonë. Në frëngjisht kur themi associer les mots et les dessins ci-dessous, pra kur themi contre, frëngjisht nuk e ka kuptimin kundër që themi ne contre përballë ose diçka. Pra është ngjitur paraprakisht. Je suis contre, pra nuk kupton që edhe ti je kundërt, por e ngjitur. Mund të themi për shembull l'étagère est contre le mur, pra dollapi është ngjitur me mur. Pra mund ta shënoni sikur i ngjitur. Sous në frëngjisht është nën. Sous. Pra sous, nën. Të shohim nëse kemi këto pjesë këto. Pra shihni. Kemi sous. Shihni treshi këtu është sous. Ndërsa kjo është sur. Pra sur, sous edhe sur. Pra sur mbi, sous nën. Dans, në frëngjisht, pra ka kuptimin në. Pra shihni në. Kemi thënë për shembull dans la classe, dans la voiture, dans la bibliothèque. Pra e kemi à droite de, à gauche de, edhe à côté de. À côté de, pra është afër në frëngjisht, ndërsa à droite, pra këtu d-jat janë formal kur themi për shembull à droite de la porte, à gauche de la fenêtre, à côté de la table. Pra e vendosim këtë d-hin këtu përpara, që do të shpjegojmë pra më vonë lidhur me to. Pra të kjo pjesa këtu ju mund t'i lidhni fjalë për çfarë është contre, çfarë është sous, çfarë është këtu, që t'i mbani mend më mirë. Pra do të shkojmë ta lexojmë mësimin. Pra mësimin. Ishim pra sous l'étagère à côté de la fenêtre. Pra tani e shihni më mirë, sous nën dollap, à côté de la fenêtre, afër dritares. L'étagère, dollapi. Pra shihni kemi një l'étagère këtu më duket. Pra ta shohim më lart. Voilà. Ky është pra l'étagère. Une étagère, një dollap. Kthehemi pra te mësimi ku ishim.
L'étagère avec des livres. À gauche de la fenêtre. Pra nuk do t'ja u përkthej, t'ja u lë juve të përkthenish më mirë, pra që ta përktheni ju. Pra vetëm këtë fjali, dollapi me libra, à gauche de la fenêtre, majtas pra dritares. Në të majtë dritares e ka bërë si pyetje, pra kemi point d'interrogation në këtë rast. Non. L'étagère contre le mur, à droite de la fenêtre. Non. L'étagère contre le mur, à droite de la fenêtre. Sous les affiches. Sous les affiches. Oh là là. À droite de? Ah oui, sur la chaise. Sur la chaise. Pramondohniti rumbulaksani këto sur, sous, à côté, à droite et à gauche. Apo dedans, që mësuam pra më poshtë. Il y a un blouson et un chapeau. Voilà, c'est ça. Pra prakisht pra duhet I dini këto objekte ti mësoni chapeau, blouson, fenêtre, l'étagère, le mur. Pra që nuk janë të vështira ti dini. Këtu kemi pra disa objekte, pra që janë shkruar në të pashquarën, une table, un vase, un verre, pra që nuk pushit mirë, un fauteuil, un chat edhe un ordinateur. Mundoni pra të merrni shënime sa më shumë. Tek pra për nyjet kam thënë nuk do t'i spjegoj me që këtu paraprakisht, por vetëm duhet dini që të pashquarat janë A, Y dhe D, shumë si pra D, është sigur të themi një mace, një dollap dhe ca dollapa dhe ca mace. Por në këtë rast shumë si është ca. Themi në gjuhën shqipe apo disa. L'article défini, le la et l'apostrophe. Pra nëse ka ndonjë zanore dhe lej shumë si. Le livre, libri, pra sheni libri dhe një libër ka dallim. Pra I shquar është libri, një libër, mund të themi un livre, par exemple. La chaise, une chaise. Karika, një karike. Les chaises, karikat. Des chaises, disa karika. Il y a un chat. Il y a est un variable, pra është I pandryshueshme. Themi ka, sikur ne që përdorim në shqip ka, pra nuk përkthehet ai ka, po vetëm kjo shprehja il y a, kjo y në mes, I remplace un non, që zëvendëson një emër, themi il y a, pra ka një moc. Par exemple, on peut dire dans la pièce, il y a un chat et il y a des chats. Pra në atë pjesën aty ka një moc dhe apo ka ca moca. Il y a. Qu'est-ce qu'il y a dans la classe? Çfarë ka në klasë? Qu'est-ce qu'il y a dans la chambre? Il y a. Pra mund të përktheni il y a un chapeau, il y a un blouson, il y a une fenêtre. Pra quel que soit çfarë do që të jetë. Tek forma pluriel që nuk do të ndalemi, kemi zgjedimin e folës être, frëngjisht. Qu'est-ce que c'est? Për frëngjisht çfarë është dhe qu'est-ce qu'il y a dans la pièce. Pra qu'est-ce que c'est është çfarë është, qu'est-ce qu'il y a çfarë ka. Çfarë është çfarë ka. Këto dy pyetje është mirë t'i dini. Për ta përfunduar këtë mësim, pra që mos e zgjasim, këtu keni t'i kompletoni me une, të shohim nëse keni kuptuar nyjet e shquara dhe të pashquara. Kur themi për shembull qu'est-ce qu'il y a contre le mur, pra çfarë ka ngjitur me murin, le mur. Nuk mund të themi qu'est-ce qu'il y a contre un mur ou bien qu'est-ce qu'il y a contre les murs. Për shkak se muri është në njejs dhe kërkon që të jetë në të shquarën. Pastaj mund të thoni ka një kapel, apo është kapela e Martinit. Pra këtë kërkoj që ta plotësoni. Çfarë është e rëndësishme nga ky mësim? Pra është që t'i dini edhe këto pjesët këtu. Pra kemi pjesët vetëm pak sa ta largojmë këtë. Si mund ta largojmë këtë? Voilà. Tani është më mirë. Kemi c'est à gauche de la fenêtre, au-dessus des fleurs, ce sont. Pra duhet të dini au-dessus, frëngjisht çfarë është. Pra au-dessus është sipër, au-dessous është nën, entre është në mes, devant para, derrière, prapa. Pra je suis devant la porte,
unë jam para dire. Je suis derrière la porte, unë jam prapa dire. Pra mundohuni të kuptoni, shikoni vizatimet më lartë dhe qëllojeni se çfarë ka. Kur themi c'est sur la table, ce sont. Pra është mbi tavolinë, çfarë ka? Në qoftë se ce sont nuk kupton janë, pra është shumës. Kur është se, nuk kupton që është vetëm një objekt. Pra kaq për këtë mësimin, ndërsa këto kemi transformé les phrases au pluriel, qu'est-ce qui change dans la prononciation? Pra mundohuni t'i transferoni këto fjali në shumës dhe shihni se çfarë ndryshon në prononcim. Mësimin e radhës do ta shpjegojmë pra një mësim të ri, portrait robot në frëngjisht, pra është portreti robot. Ky është mësimi i 6, pra do të ndalojmë këtu. Nëse keni ndonjë pyetje, pra mos hezitoni të shkruani apo të pyesni çfarë të dëshironi. Pa deri atëherë dëgjohemi në mësimet e radhës.